Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salam ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Allahun azza wa jalla falenderojmë për i tij falë dhe ndihmë kërkojmë, kurse salavatet dhe selamat Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë. Të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sot me lejnë Allahut azza wa jalla fillojmë me pjesën kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shpall një ferman, një urdhën, një flet arrest, më mirë thonë, të 9 njerëzve të kërkuar që të sillen para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të gjallë ose të vdekun. Dhe tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse i gjeni këto të fshehur në mbulesën e qapës, t'i vritni. Urdhën nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për këto 9 njerëz, të cilët konsideroheshin se kanë bërë krime lufte, se kanë bërë krim të madh kundër njerëzimit dhe islamit në përgjithësi. Në ndërkohë ndodhi një ndodhi që Aliu radhiyallahu anhu don që të ju hakmiret 2 familjarëve të Muhanit, për të cilët Muhani kërkoi besë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhanin Aliu radhiyallahu anhu i kishte motër. Ama thu që vjerën e tij dhe njënin kunat të tij ose 2 kunetnit e tij, Aliu radhiyallahu anhu donte që t'i vritte. Shkoku i të kaluarës të keqe të zezë që ata e kinin, por Muhani radhiyallahu anha në momentin që mori besë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i mbylli dyert e shtëpisë saj dhe nuk i dha leje Aliut me hyrë në shtëpi që ato 2 të i vratë. Dhe ato 2 kunetnit të vet apo vjerën e vet dhe njënin kunat, varësisht si do ta komentojmë atë, i futin në shtëpinë e saj dhe i mbylli dyert e shtëpisë saj. Dhe u kuptu se ai që hyn dhe strehohet në shtëpinë e Muhanit është i shpëtuar, është i garantuar. Dhe vllau të vet si dha leje me hyrë në shtëpinë e saj, Aliu radhiyallahu anhu. Dhe nuk i dha leje dhe që të i vret këto 2 familjar të burrit të saj. Dhe për këtë moment dhe për këtë ndodhi më gjërësisht folëm në javën e kalume se si duhet një besimtare të trajton familjen e burrit të saj dhe si duhet të tregu kujdes dhe respekt ndaj familjes së burrit. E që t'jenë të vëmendshëm dhe syqel rinia jonë që martohen, që prej rregullave që ja mësojnë gruas së vet është edhe rregulli që gruas t'ia bën me dije se duhesh me ma respektu familjen. Duhesh me ma nderu familjen dhe se kjo familje është familja yte. Në vazhdim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i shpall ato lajmërime që i kërkon 9 njerëz me emër dhe me mbiemër që të kapen apo që të vriten edhe nëse fshihen në mbulesën e qapës. Emrat e tyre ishin Abdulaziz ibn Khatal, i pare. I dyti Abdullah ibn Ubej ibn Sarah, Ikrima ibn Abi Jahl, Ikrimja e djali e Abu Jahlit, Harith ibn Nufejl ibn Wahab, Maqis ibn Sababa, Habbar ibn al-Aswad dhe 2 këngëtarët të që ishin të prona ibn Khatalit. 2 këngëtarët që ishin robresha të ibn Khatalit.
Edhe Sara, e cila ishte me ulat që ishte do të thotë e afërta e familjes Abdul Muttalib. Këto dy këngëtarët, Robneshat ibn Khattalit, kur Muhamedi s.a.s. ishte në Mekke, këto dyja këndonin dhe kërcenin para mekelive dhe thurnin dhe këndonin me poezi për t'i nxit mekelit për ta vrarë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Gjithë këto njerëz kanë qenë të përzim në komplote për ta vrarë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Kanë pasur tentativa për ta vrarë me qëllim. Kanë pas akte konkrete për ta vrarë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, por Allahu azza wa jalla ka rrit dhe mbrojt Muhamedin sallallahu alaihi wasallam nga atentatet e tyre në gjuhën tonë bashkëkohore. Këto janë njerëz që i kanë kurdis atentate, kurthe, dhe kanë organizu brigada dhe ushtri për ta vrarë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Gjatë kohës kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte i dobët dhe i vetëm në Mekë. E pas sa viteve kur kthehet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Mekë, edhe pse një pjesë të madhe, se Mekja s'ka qenë vetëm me 9 persona, edhe pse një pjesë e madhe e njerëzve që i kanë bërë dëm dhe keq Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk i shpalli emrat e tyre në listën e njerëzve që kërkohen. Për shembull Hindin. Hindi ka qenë një gru e cila e masakroi Hamzën radhiyallahu anhu në luftën e Uhudit. Por Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e shpalli emrin e saj në këtë listë apo në mesin e këtyre njerëzve që kërkoheshin. Nuk e shpalli emrin e saj. Nuk e përmendja edhe pse ajo e pa të bojë një krim jashtëzakonisht të madh në luftën e Uhudit, që erdhe çau barkin e Hamzës radhiyallahu anhu pasi që ai kishte rënë shahid. Erdhe thotë edhe masakroi trupin dhe kufomën e Hamzës radhiyallahu anhu. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e shpalli emrin e saj në mesin e këtyre njerëzve që i përmendëm. Dhe historia islame përmend në vijim ndërmjetësimet e sahabëve pas këtij urdhnit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pikërisht edhe për këto njerëz që ishin të përzierë në krime lufte. Pikërisht edhe në këto njerëz që ishin të përzierë në këto krime dhe në këto të bomë dhe të zeza që i kishin bën të kaluara. Shifeni vëllezër dashur, njerëzit që s'kan din dhe iman, ata nuk din çka bëjnë. Allahu azza wa jall për njerëzit që s'kan din dhe iman, thot belhum adall. Thot ato janë sikur kafsht, sikur hajvanate, pastaj thot Allahu azza wa jall bile thot këto janë beter hajvanatet. Bile këto janë beter hajvanatet. Njëri që s'ka din, që s'ka iman, që s'ka fe, a s'ka kur një farë usullin në jetë, a s'ka kur një farë mëshire, a i s'din as shka është e bardh, as shka është e zes, a i jetën e ka epsh. Dhe a i epsh e bën rob të shejtanit. E bën rob të shejtanit. A keni kuptu që të shtash pse në xhallart dhe gjithë musliman themi elhamdulillah që Allah i na ka bën musliman. Me këto miliona dosje që dalin nga dosjet e Epsteinit, e kuptojmë në muslimant kush është duke udhëheq botën. Dhe se zërat e ka hëmoqme me dekada që vinë për leadershipin e botës, se hajnë njerëz të gjallë, se
masakrojnë fëmijë të vegjël, se përdhënojnë vajza të vogla, djem të vegjël, se i hajnë kanibalizmi që është një sëmundje në rritje e sipër, se hajnë njerëz të gjallë dhe hajnë mish njeri dhe se vrasin për qef. E zërat e kahmoqme që për magjit e tyre sakrifikojnë foshnja të vegjla, fëmijë të vegjël, foshnje, bebe, marrin dhe masakrojnë që me gjakun e tyre të bëjnë magjit të ndryshme për ta udhëheqë botën. E faraoni, kur kemi folë për faraonin në kohën e Musës, se mbretninë e vetë e kanë bajt edhe me magji, dhe se këto njerëz, ky lidership edhe sot me magji dhe me lloj-lloj gjëra të fllëçta do të mbajnë pushtetin e tyre. E kuptojmë dhe themi me plot guxim, elhamdulillah, që jena musliman. Përndryshe, do të kishmi qenë beter këtymve hajvanatve që përmenden në fajlin Epstein. Vallahi edhe kafsha, se që është kafsh, ka një mëshirë ndaj të voglës së vetë. Edhe bota shtazore e ka një kodeks, e ka një rregullore, e ka një rend, e kanë edhe ata një instinkt. Ato s'kanë logjik, po kanë instinkt. Njerëzit që s'kanë kur një farfeje, që kryesisht ky iluminat dhe këto rende dhe këto organizatat e fshehta botërore, këto nuk kanë kur një far njerëzie, kur një far karare, kur një far usulli, dhe kuptojmë se kush i udhëheq njerëzimin në përgjithësi. Dhe kuptojmë se kush i ka inicu gjatë këtyre viteve luftat në përbot. E kuptojmë se kush i ka prish shtetet që kanë pas mirëqenje dhe rati, që kanë pas rënd, kanë pas një farë. Natyrisht ato justifikime gjithnjë i kanë pas, janë shef pas demokracisë apo pas ndonjë arsyetimi tjetër, por gjitha dalin pas gjithë kësaj se janë të pabaza. Se maca me minin kanë det dhe kanë qëndru bashk në ishullin e xhehenemit, se ati ishullit e kanë gjitë emrin ishulli i parajsës, pa është ishulli i xhehenemit, kanë net bashk, nga në tjetër e kanë shkatru dhe e kanë djekë dhe e kanë prish një civilizim, një njerëzim, një shtet me miliona, me mira, njerëz të vrarë, dëbum, e të shkatru në vendet, civilizime, ekonomi, si dushtu i më ndër. Njerëz të thotë bisha, njerëz monstra, që një musliman kur që kishtë u vetë vetës me bo një gjëtë tjilë. Dhe tjeni të bindur se atë që e dim dhe shohim ne, është 1% prej 99%. Dhe gjithë bota është e tmerume nga ajo që ka pa. Dhe gjithë bota është e tmerume nga ajo që ka pa, dhe sa për informat, asë një medium i madhë botëror nuk është duke e bo këtë temë. Asë një medium i madhë botëror nuk është duke e bo dhe nuk është duke e trajtu këtë si ndodhi, e cila ndodhi ka lëkund stabilitetin e botës, rahatin e njerëzimit, besimin e njerëzimit në institucione, në për njerëz, në për prirës, udhëheqës. Dhe kuptojmë edhe nivelin e moralit, që realisht si cili njeri që përmendet me emër aty, ajo që duhet mu largu nga skena politike. Ai duhet mu largu krejtësisht nga njerëzimi me shku ndonjë mal me jetu, se ajo është më turp me jetu në mesin e njerëzve pas gjithë atyre të bombave që i ka bo. Edhe do të aboj edhe një sent si pyetje, vetëm të e kuptojmë krahasimin, vetëm llogariteni një hoxh, vetëm një hoxh kishte qenë i përzim në gjithë këto emra. Çka do të kishte ndodhur?
Ama s'mundën me gjetë musliman hakikat të përzim në për këto gjëra. Se muslimani hakikat, a e ka insanlëk, ka njerëzillëk, ka iman, ka besim, ka rahmet, ka mëshirë. A petë do i thamë për fund, elhamdulillah që jemi musliman. Dhe Allahu natë ditë e falëndërim që na ka bo musliman e na ka bo ummeti Muhamedit më të mire, më dashët Allahu te bareke ve taala. E kullu ma tesmaun, walhamdulillahi rabbil alamin.